Fakulteti i Teknologjisë Ushqimore dhe të Ushqyerit në Universitetin e Tetovës në vigjilje të ditës botërore të nutricionit bashkë me studentët organizoi punëtorin me temat ndikimi i konsumit të disa llojeve të bukove në nivelin e glukozës në gjak, faktorët për përcaktimin e obezitetit dhe sëmundjet përcjellës dhe vizitë në qendrën e nutricionit me Leat Ismaili Tetovë. Sot ne si fakultet organizojmë një punëtori që ka të lidhje me ditën e nutricionit. Ajo si datë është me 28 maj, po për arsye se dje ka qenë ideja dhe bëjmë sot, që do thotë ne si fakultet bashkë me studentet ose pjesa dërmuese e studentëve merren me përcaktimin e sheqerit në gjak, si rezultati disa llojeve të bukës që konsumojnë brenda në intervali kohor 120 minuta, po ashtu grupi tjetër merret me përcaktimin e shtresës diamore në trupin e individit ose studentëve. Ne në vazhdimësi me këto data merremi dhe si fakultet gjithmonë pretendojmë që të ngrejmë vetdijen e popullit në lidhje me këto probleme që kanë bënë me të ushqyerit. Siguria e ushqimit dhe të ushqyerit e drejtë janë para kushtet themelore për shëndet dhe mirëqenje të popullatës së një vendi dhe duhet të integrohen në të gjitha politikat, jo vetëm në ato shëndetësore, por edhe në ekonominë, bujqësinë, turizmin dhe tregtinë e një vendi.